Erdgys Arazi i dyshuar si shkaktar për vetvrasjen e gruas së tij Almës, bashkë me tre fëmijët, u transportua nga burgu i Reçit dhe në seancë u paraqit së bashku me avokatin e tij. Jashtë mjediseve të gjykatës së apelit të juridiksionit të përgjithshëm, ishin edhe familjarë të tij. Ju lutem shikoni gjendjen time. S'kam vajt halate varri fëmijëve. Çfarë kam bërë që më mbani në burg? Të paktën të di çfarë kam bërë, ka deklaruar ai në gjykatë. Megjithatë, 31 vjeçarit ju rrëzua kërkesa për një masë më të butë sigurie, se ajo arrestit me burg. Arazi kërkonte të hetohej me masën detyrim paraqitje ose me garanci pasurore. Ndaj tij prokuroria e Shkodrës ka ngritur akuzën e shkaktimit të vetvrasjes pasi dyshohet se me sjelljen dhe veprimet e tij ka shtyr bashkëshorten të ndërmarr aktin ekstrem së bashku me fëmijët.